Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Falënderimi të konë Allahu Dhul Gjelal, ndërsa salavatet dhe selamet janë bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E ndëgjosha njëherë një hoqë plak e ka zëki një bised mes Allahut atina i kosh mi falë edhe me laqës shka i merë shpirtat. Edhe i pas ka thonë me laqë o Zot, a ki mundësi me mandru profesionin? I pas ka thonë pse? Po ka thonë që di kanë do të me lanë pa babë, di kanë pa nanë, di kanë pa vllaj, di kanë pa motër, edhe ka rastin lëdojshme. E ka thonë Allahu ti mos ki derdë, ti shko kryje obligimin tanë e ty nuk të përmend kërkush, do t'i përmendin vetëm se vepet. Edhe që kjo po ndodhë, kërkush nuk po thot që ka ardhur me Melikul Mauti edhe e ka kryje obligimin e vetë, të cilin obligim ja ka thonë Allahu Dhul Gjelal, i cili obligim është shkrujtën në për tefteret e përcaktimeve tona 50.000 vjetë para se me ardhë në dunjo. 50.000 vjetë para se me ardhë në dunjo, për se cilin prej neve Allahu Dhul Gjelal e ka shkrujt kur ka me ardhë në dunjo, edhe kur ka me dalë prej dunjojës, edhe prej qkajt ka me dekë dhe qysh ka me jetu edhe ka mosedhe dhe të gjitha gjonat të cilat të thot na i bojna. Jo veç njerëzit, po edhe gjetët që ka janë në mal, edhe ata nuk binë pa përcaktimin e Allahu Dhul Gjelal, pasi që Allahu në Kur'an e ka përmend, ka thonë wa ma tasqutu min waraqatin illa huwa ya'lamuha. Nuk ban për navaki asni gjeth me ra, e që Allahu Dhul Gjelal mos me i dit. Unë po du me ju e me nda një statistikë këto ditë e lexova në internet, edhe me i pa disa numra, e pastaj që ata shka mirën vesh me numra, le t'i bojnë matematikat edhe le t'a shofin se prej shkahit ma shumë ti njerëzia duhet me urujt. Prej 1 janarit, deri me 25 mars, do thot pi 1 janar, edhe deri me 25 mars 2020, këtë rruzullin toksor kanë vdekën 21.297 veta prej Covidit 19. Emni ju haroft. I cili virus e ka fut një frikë në palcën e njerëzijës. Ndërsa prej gripit sezonal, të cilin nuk e zojnë asë gjonë heq, edhe nuk e bojnë a plan bile që ekziston grip dhe nikon, në ketë botën, prej 1 janar, deri me 25 mars, sa kanë vdekën? Kanë vdekën 113.034 veta. Do thot 10 herë ma shumë se sa prej virusit Covid-19. Edhe 10 herë ma shumë kanë vdek prej malarjes. Edhe pse do thot ka vaksin, por çka janë vende fukara dhe kërkush nuk i bjen masat e nëve. 228.095 raste. Do thot pi 1 janarit deri me 25 mars. Hala ma shumë se kjo, njerëzit kanë vdek pishkajt prej vetë vrasis. Nuk kanë bindje. Edhe nuk besoj se një ditë duhet me dalë për paramandisë Allahu Dhul Gjelal, çka bojnë? E vrasin vetë vetin Allahu Dhul Gjelal në rujti. Këto sa janë 249.904 veta. Subhanallah. Inshallah Allahu Dhul Gjelal ja bjen mend kësaj popullatës, e cila popullat nuk don me besu se një ditë duhet me dalë për paramandisë Allahu Dhul Gjelal, dërsa qaj shka e vret vetë vetin, për gjithmonë xhehenem, Allahi në rujt, do thot për këtime. Po hala ma shumë se kjo, kush janë? Aksidentet. Njerëzit të cilët do thot dalin trafik dhe nuk e ban plan hiç a është dikush ka ona tjetër apo nuk është, edhe sa mundu do thot e shkel gazin, kemi 303.903 raste. Ja, të cilët kanë vdek njerëzit për aksidenteve të pafajshëm. Hala ma shumë se kjo, një smundje që ka vdekje përuse në dunjo, që ka hala së në piqonin edhe asajna do thot një qfarë shërimi, se edhe ajo do thot e sulmon sistemin e imunitetit njerjut, këtë e dini do thot është sida. Smundje kjo e cila përhapët kur njerëzit do thot qfrenohet dhe ishlohin ligjet e Zotit, inshallah Allahu Dhul Gjelal na rujt. 390.908 raste, prej 1 janarit deri me 25 mars. Hala ma shumë njerëzit që vdesin prej ushqimeve të cilat do thot i hajna, të cilat ushqime kanë plot helma në to, edhe prej atinve helmave pastaj paraqitet edhe kanceret, 1.909.800
4 veta. Hemen e se 2 milion kanë vdekë, dhe thot prej 1 janarit e me 25 mars vetëm prej kancerit. Hala ma shumë se kanceri, njerëzit kanë vdekë për urijës, 2.382.324. Kur bota ka më rrinje qatë shumë me prodhu, edhe qatë prodhim e gjunë deti, e nuk ja qonë dhe thot fukarave, e fukarat dhe gjunohat vdesin për shkahit, për urijës, inshallah Allahu dhul Gjelal na i bjen mend, edhe na ban për atinoj më konë solidar, e mos me derdh pasunin ton, e mos me apa hajrin kush fukaraja. Që deregjit dhe thot ka më rrinë dënjoja, Zotin na drejtoft edhe na regulloft. Hala ma e keqe se kjo, me vra njerin e pafajshëm. 9.913.702 raste janë registru, e sas janë registru, një Zot e di që kanë dek dhe thot prej abortit. Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Ki fëmi kur del përpara Allahut dhul Gjelal do t'i thot Allahut, o Zot, veti, pse më vrajtë, në çfarë gjunohi pata. Do thot pa kur një çfarë gjunohi, so 9.913.702 shka janë regjistru. Për këtë arsye pra, ketë kjo panike madhe që ka përbonë me këtë Covid-19, nuk ashtë sa është smundje, por problemi ku është një epidemi e cila ngjitet dhe nuk e diti që a e ki as e ki. Mënyra ma e mirë që është me umbrojt, me morën parasysh masat preventive të cilat ne ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam para 14 e gjysë shekuj. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, nëse merrni vesh se në një vend është një smundje ngjitse, mos jeni aty. Po nëse jeni aty, mos dilni prej atij vendit. Kjo është preventiva më e bukur të cilën e ka fol kush? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e masën e madjansisht kanë folën mjekët muslimanin mesin e tyre edhe Ibn Sina, të cilët këto sot i thonë Avicena. Edhe këto gjona janë të njoftura te ne musliman, për atë arsye edhe Allahu dhul Gjelal çaq shumë na ka rujt, saqë elhamdulillah numrat e rasteve të muslimanët janë shumë më të vogla se sa janë numrat e rasteve të njerëz të cilët nuk kanë parasysh pastërtinë individuale dhe nuk kanë parasysh se çka hajnë dhe çka pinë. Lusë Allahun dhul Gjelal me na mbrojt prej këtyre planifikimeve të cilat do thot njerëzit janë duke i planifikue për çka? Për me tregue zotësinë e tyre, për me tregue pasuninë e tyre, për me tregue pushtetin e tyre, por një sen e kanë harru se pushteti i takon vetëm se Allahu atina i kosh mi falë. Ndërsa kjo botë do t'ju mbetet kujna njerëzve të cilët janë të drejtë, edhe do t'ju mbetet kujna njerëzve të cilët janë besimtarë, që ka e njofin Allahun, se Allahun Kur'an ka thonë, innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Këtë tokë do ta trashëgojnë kush? Robërit e mi të sinqert. Lusë Allahun dhul Gjelal me na bon prej robëve të sinqert. Lusë Allahun dhul Gjelal me na bon prej robëve tina të drejt. Lusë Allahun dhul Gjelal me na mbrojt prej zullumqarve, se zullumqarët i harxojnë lekt, i harxojnë pasuninë e vete për me bo dam, e mas mramti i bin pishman, ju shkon pasunia dhe ata janë të cilët pasojnë. Edhe humbin, pse se kanë pas shef mi bo dam dhe zullum, dhe thot njerëzve të mëfajshëm. Lusë Allahun dhul Gjelal me na mbrojtën dhe me na bon prej atyrit me të cilët aja është razi. Të gjithë dhe projë thamë, selamu alaikum wa rahmetullahi barakatuhu, lusë Allahun që me ju mbrojtë dhe më konën në nënbëqyrin e tina. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.